duaj e paran për të tërhequr ata. Përshëndetje, ju rikujtojmë se parat nuk e blejnë lumturin, por sigurisht ju ndihmojnë shumë, kështu që do t'ju propozoj të dëgjoni këtë mantra të re që do të ndihmojë mendjen tuaj të përmirësoj mënyrën e mendimeve se si të tërheqësh pasurinë. Parat duhen trajtuar si miq tan që na çojnë drejt realizimit të ëndrave tona dhe jo si armiqt që na mbajnë larg dëshirave tona. Kjo mantra duhet të dëgjohet dhe përsëritet të paktën një herë në ditë për 21 ditë dhe për rezultate më të fuqishme 33 ditë. Ju do t'ju zhduken mendimet negative dhe limitet që pengojnë paran të vinë në shumë të mëdha drejt jush. Përsëriteni me mendje ose me zë frazat dhe imagjinoni sikur jeni tashmë njeriu që dëshironi të bëheni apo të jeni. Mendoni sikur keni paran për duar. Vazhdojmë. Parat janë miq dhe aleatët e mi. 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 Parat janë miqt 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 dhe aleatët e mi. Jam i qetë me parat. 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 Parat janë miq dhe aleatët e mi. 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 Parat janë miqt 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 dhe aleatët e mi. Jam i qetë me parat. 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 Jam i qetë me parat.
jam i qetë me parat. Jam i qetë me parat. Jam i qetë me parat. Jam i qetë me parat. Jam i qetë me parat. Jam i qetë me parat. Jam i qetë me parat. Jam i qetë me parat. Jam i qetë me parat. Jam i qetë me parat.